Liria ekonomike në Shqipëri ka pësuar rënje në krahasim me një vit më parë. Në raportin vjetor për indeksin e lirisë ekonomike në botë, botuar nga Fondacioni Heritage në bashkëpunim me gazetën Wall Street Journal, thuhet se rënja për Shqipërinë i atribuohet dobësimit të lirisë në biznes, asaj fiskale dhe në investime. Por vlerësimet më të ulta, Shqipëria i ka në drejtim të korrupsionit dhe të së drejtës së pronës. Kolegja Keda Kostreci na një me gjetjet e raportit të ri. Shqipëria klasifikohet si një vend me liri të moderuar ekonomike, ndërsa në botë renditet relativisht lartë e 63-ta mes 186 vendeve të përfshira në studim, e krahasuar me vendet e rajonit, Shqipëria renditet e 29-ta mes 43 vendeve të Evropës. Ky klasifikim shënon një ulje nga një vit më parë, kur vendi renditej respektivisht i 54-ti në botë dhe i 25-ti në Evropë. Klasifikimi në raport bëhet duke analizuar 10 liri ekonomike që vlerësohen maksimalisht me 100 pikë. Rënja si vjetme është e para në 5 vitet e fundit. Rënja e përgjithshme për Shqipërinë është me 1.2 pikë. Rënja më e ndjeshme është shënuar në kategoritë e biznesit, asaj fiskale dhe investimeve. Natasha Sërdoç, themeluese dhe kryetare e Institutit të Adriatikut për politika publike, analizon përfundimet e raportit dhe thotë se në Shqipëri rënja e lirisë fiskale i atribuohet rritjes së taksave. So from a flat tax of 10%, it increased to 23%. Ato personale u rritën nga një taksë 6-10% në 23% dhe ato të korporatave shkuan në 15%. Pra ky ndryshim e uli nivelin e lirisë fiskale për Shqipërinë. Por zonja Sërdoç thotë se vlerësimi në këtë drejtim është gjithsesi i lartë, po ta krahasosh me rezultatet për liritë e tjera ekonomike dhe me vendet e tjera. Një rënje e ndjeshme vjet re tek liria e biznesit. Për të hapur një biznes duhet të kalosh mesatarisht përmes 5 procedurave, por marrja e licencave të nevojshme mund të dojë 200 ditë. Dhe kjo, thot zonja Sërdoç, e ul ndjeshëm lirinë e biznesit. In that category, we should be concerned because that... Në këtë kategori duhet jemi të shqetësuar sepse kjo tregon se sa biznese të reja do të hapen dhe sa vende të reja pune do të hapen. Por zonja Sërdoç thotë se fusha ku duhet përqendrohet më shumë Shqipëria është ajo e shtetit ligjor, që përfshin të drejtën e pronës dhe korrupsionin. Which is increasing protection of property rights and... Që do të thotë shtimi i masave mbrojtëse për të drejtat e pronës dhe çrrënjosja e korrupsionit politik në qeveri dhe ndërhyrjet në sistemin e drejtësisë. Për të dyja këto fusha, pronat dhe korrupsioni, vlerësimi është ndër më të ultit mes 10 kategorive të lirive ekonomike, megjithëse për sa i takon gjendjes së korrupsionit, është shënuar një përparim i lehtë. Shqipëria ka pësuar ulje edhe për sa u takon investimeve të huaja direkte. Albania has the lowest level of foreign direct investment in the region. Shqipëria tërheq nivelin më të ulët të investimeve direkte të huaja në rajonin e Evropës Juglindore. Dhe fakti që ka nivele shumë të ulta të mbrojtjes së të drejtave të pronës dhe nivele shumë të larta korrupsioni është pengesë për këto investime, thot zonja Sërdoç. Në krahasim me vitin e kaluar, liria e tregut të punës është përmirësuar, por kjo është edhe një nga kategoritë ku Shqipëria renditet më poshtë, në vend të 123 mes 186 vendeve. Në mungesë të një tregu pune funksional, tregu informal vazhdon të jetë i përhapur. Informal labor market is a sign. Tregu informal, thot zonja Sërdoç, është një tregues se tregu i ligjshëm i punës i nështrohet kufizimeve të jashtëzakonshme. Njerëzit që nuk gjejnë punë në tregun e ligjshëm, që është nën peshën e rregullave strikte, gjejnë punë në ekonominë e paligjshme. Në raport thuhet se në Shqipëri duhet ndërmarrë reforma më të thella strukturore për ta bërë ekonominë më të larmishme dhe përmirësuar fleksibilitetin e tregut të punës për një zhvillim ekonomik me bazë më të gjerë. Po ashtu kontrolli i çmimeve dhe subvencionet qeveritare ndikojnë negativisht tek çmimet e brendshme për energjinë elektrike, ujin, prodhimet bujqësore dhe transportin e kurudhor. Banka zotrojnë 90% të pasurive në sektorin financiar, dhe megjithëse sektori bankar është relativisht i fortë, huat e këqija kanë arritur në 20% të gjithë sasive të huave. Në një këndvështrim më afat gjatë, në shumicën e kategorive që nga viti 1995, Shqipëria ka shënuar përparim, veçanërisht në shpenzimet qeveritare dhe lirinë monetare. Por liria e pronës ka pësuar një rënje të ndjeshme me një mesatare prej 20 pikësh që nga viti 1995. Për Zërin e Amerikës, Keda Kostreci, Washington.